Hello, përshëndetje dhe mirë se erdhët në Vlogmas. Do t'ju tregoj një të diel, jo shumë tipike, sepse zakonisht në Tiranë nuk është se bie kaq shumë shi edhe nuk është kaq kohë e keqe, por një të diel në ditë shiu, se si mund ta kaloni me një bebe edhe një fëmijë më fakt, një toddler, ose tani është toddler, nuk e besoj dot. Në dje nuk postova video sepse kam vendosur që të mos i ushtroj kaq shumë presion vetes time, që të postoj edhe kur nuk e di se çfarë duhet postoj ose se çfarë kam në plan postoj. Do kishte se java ka qenë shumë e ngarkuar, Vlogmas që un kam krijuar ka qenë goxha intensiv, vendosa që ditën e djeshme ta bëja pushim për të rikthyer sot të qishëm. Sot kemi përveç të dalurit me Thomasin edhe një ditë me Thomasin, do ikim edhe tek ditëlindja e Henryt që sot mbush plot, nuk e di se sa vjeç, por është rritur një vit më shumë. Kështu që do mundohem të qyrojë dhe atje. Shpresoj që kjo video t'i pëlqej. Do mundohem të bëjmë sa më shumë rutina. Po, Thomas? Është ulërat mbrapa, mendoj që për një muaj do t'ja kthejm edhe karrige, sepse është rritur edhe ka nevojë që të qëndroj me ne. Do të thënë me ne, nga ana jonë edhe të bëj pjesë në socializimin tonë, se sa është që ne flasim, për shumë fillon edhe bëlbuzon ose reagon. Unë kam veshë këtë gjionë kështu si pësë harova që të vesh gjupin, kështu që nuk do jetë kjo gjëja, thjesht e veshë atani sepse është akoma shumë ftohtë. E u rejkon kur është ka që ftohtë. Një që tjetër që pëm sot është që prem biletat për ku do kalojmë vitin e ri. Dhe me zi po pesi ta shikoni, nuk do tjetë pjesë e këshlindjes e uthimeve të këshlindjes si që zakonisht është, por do tjetë pjesë e një uthimi që do ta bëjmë të dedikuar vetëm për vitin e ri që do të hidhet në janar, probably. Hello! Mirë se erdhe në Vlogmas! Mirëseri në kushte pak të vështira. Cove lakë? Cove lakë në sistemova, e dhash bukë, dhash ujë. E dhe gjitha e respektove. Qa nuk fëtove? I, qëra kam ndasurën të buzët? Do emër në kësajti? Pa. Gjithë dhe din që nuk jam atë shumë i përfi. E, mos ja fut kod, duke di emër? Jo, emër. Êshtë një gjy që ti nuk madhuron kur? Tiffany! Jo, jo, dhe madhuron shkur të vëtë. Êshtë Roses. Pa jo kur jo, së në të kanë zëruar. Jo të rënda fila. Kemi qënë të rinjë. Po ki flitë për vetën. Tani po ikim tek Tegu. Nuk bëse se ka vënd tjetër që ne mund të shkojmë në kur bje shi në Tiranë. Dhe tani keni njerë të jove shumë. E di se? Unë e di. Dje pra, thuaj e vëmë shumë me di turne. Nuk, a, po e the bunë. Sepse, sepse Es Cosmetics është pjesë e Tegu tani. Mund të dëgjeni aty, nuk është diçka momentale, është diçka që do të zgjasi për disa kohë. Shpresoj. Nëse juve na mbështesni. Nesër gjem. Dhe kjo është bëni bojkot parë se. Dhe është i lajmë shumë mirë sepse njerëzit që kanë pyetur gjithmonë që mund të ndërgoni foto për produktet, i shikojnë pak nga afër etj etj. Tani e keni mundësi sepse mund t'i provoni atje, mund t'i blini atje, mund t'i blini online, mund t'i blini ku të doni ju. Thjesht është një mundësi shumë e mirë për të qenë më afër jush dhe është një mundësi shumë e mirë për ne që tani unë e kam një stifikim për të shkuar e tek. Thomas i erdhi këtu. Hey. Shumë dreshim, ha? Ju presi të vini këtu, që të provoni produktet. Mund edhe thjesht i provoni, jo, nuk keni të detyruar të vini asgjë. Por e kemi bërë me shumë qef edhe me shumë pasion dhe kam shumë qef që ta shikoni edhe këtë. Mos futi gjë shumë buk. Avash, avash, babi. Kemi marrë busketat parat se i do Thomasin. Edhe jemi ullur në karrige si të rritur.
Qa ke sa u bërë pis? Ko, të regoje. Ja, më sërgje. Shumë pak e bërë. Përshëndes me pjatën e dytë të ravioli. Ku shkuan? Një ravioli kalon. Drita. Ku shkuan? Thomas. Ku shkuan? Në tokë shumë pak njerë. Thomas. Ke bërë pak pisë, babi? Thomas i duke si ku ka lyre ndë një shpi si bëja gjithë. Ja, për një në flotë. U qetësua situata, si kur s'ka ndodhur asë gjë. Një. Së të gjohesh? Kam nga një patatë dhe rëpim nga një birë. Aaa, ja, ja. Kam nga isha fjalla. Jo. E Thomas. Jep. O drita ime. Thomas, do futemi atje. Do futemi aty. Thomas. Është super i mutuar tani. Është në delir. Kemi marrë këtë që të ajgëtojt pak më shumë si të ta rota. Të përpërë të gjopë më të gjopë. Hej gari! Mi të starë të gjopë të gjopë. Catch me rolling, I'm the chosen. Snow is falling, Elfie's calling. Check my list twice, most of y'all done. Sleigh bells ringing. Ta futemi në një fund. Ta futemi në një fund. Unë se s'na lejon shtetës. E ti mund të jetë dogu jetës time. O tek. Na thuaj që vëndohë, që vëndohë. Shumë adrenë. Shumë adrenë. Shumë adrenë. Shumë adrenë. Ku të futemi? Kjo është pyetja kryesore. Unë jam ajtaka vetë në mesi bëhe eci. Dali fort. Okej.